Drejtuesi i Bankës Botërore në Shqipëri, Emanuel Salinas, thotë se qeveria duhet të përqendrohet te politika që frenojnë emigrimin, që e konsideron si një prej rreziqeve kryesore të zhvillimit ekonomik të vendit. Ka një vëmendje të shtuar tek emigrimi. Vëmendja duhet të jetë tek kapitali njerëzor. Kapitali njerëzor ka të bëjë me rrjedhën, edukimin e popullsisë dhe sidomos rinia që duhet të jetë aktive dhe të ketë akses ndaj punëve më të mira. Në Shqipëri 75% e adoleshentëve kanë vështirësi në leximin e teksteve dhe matematikës. Apo përdoret si duhet kapitali njerëzor? Mendoj se jo. 250.000 njerëz që ishin larguar nga Shqipëria janë rikthyer dhe kanë hasur me vështirësi në tregun e punës. Salinas foli në konferencën Balkanomix, organizuar këtë të hënë në Tiranë. Qëllimi i konferencës, organizuar në partneritet me USAID, është nxitja e zhvillimit dhe konkurueshmërisë ekonomike në Ballkanin Perëndimor.